Fatma kundra Arberit, po ti nuk del për klikime? Përfitues në kurrizë të famës Luizit I quajti mbrëmë arbërish banorët Efin, Mikelën dhe Ronaldon. Ai kundra tyre përdori fjalët më të rënda dhe në internet ku ndodhi dhe publiku I vërtet shpërthen në kritika ndaj tij. Publiku edhe gazetarja Fatma Haxhiu, që ndjek spektaklin dhe ndan komentet e saj rreth programit, shkruan: "Më fal pak, po Efi tërkohon I ka folur Luizit aty pikë së pari." Pikë së dytit pse I drejtoheni ish banorve me kaq për çmim. Pastaj ç'është ky muhabet e bëni për klikime? Po ti o Arber, për çfarë del aty si opinionist? Ti nuk del për shikueshmërinë dhe klikime? Çfarë pune ke ti me opinionistin aty kur merresh me filantropi? Çfarë qëllimi ke ndryshe nga këta që bën kam për klikime? Ka thënë ajo ndër të tjera komentin e saj.